Është përkujtuar në Universitetin Fanoli të Korçës 83 vjetori ndarjes nga jeta të Faik Konicës, njërit prej mendjeve të ndritura të kombit shqiptar, personalitetit erudit i cili ka lënë gjurmë të pashlyeshme në historinë e vendit ton. Pjesë e aktivitetit është bërë edhe një prej figurave të nderuara të Federatës Pan-Shqiptare Vatra, Beqir Potka, i cili bashkë me 21 persona të tjerë bën të mundur kthimin e eshtrave të Konicës në Shqipëri, një amanet i tij i cili mundi të realizohej 50 vjet pas vdekjes. Ishim gati 22 veta, por kanë kaluar gati 30 vite dhe ndjej kënaqësi që pas 30 vitesh të sjelljeve të eshtrave të Faik Konicës bëhet një përvjetor. Perëndia donte që eshtrat që ajo e ndorronte të vinin këtu, erdhen. Për Universitetin e Korçës është mjaft e rëndësishme që jeta dhe veprimtaria e Faik Konicës të studiohet, por edhe të përcillet ndër breza, ndaj dhe përkujtimi këtyre figurave të mëdha të kombit i shërben pikërisht kësaj gjëje. Faik Konica me atë që është tributi intelektual, letrar, eseistik i tij, padyshim që është pjesë e studimeve universitare, megjithatë duhet bëhet shmos që ajo shkëndijë e mendimit të tij të jetë një shkëndijë që të orientojë edhe jetën e fëmijëve tanë. Dhe besoj që pikërisht edhe aktivitetet të kësaj natyre hedhin dritë mbi vlerat e madhore të veprës edhe kontributit të emrave si Konica, të cilët duhet përmenden më shpesh. Në këtë aktivitet Këshilli i Qarkut të Korçës ka nderuar me certifikata mirënjohje Beqir Potkën dhe Krem Bardhën, të cilët kanë qenë pjesë e delegacionit prej 22 personash që bën të mundur sjelljen e eshtrave të Faik Konicës në atë dhe 30 vjet më parë.